Aktori të famshëm amerikan Robert De Niro sipi e dhëmbi gjatë xhirimit të një reklame për bukën. Ai thuhet se ka fituar një pagë prej 6 shifrash për të luajtur në një reklam për bukën Warburtons. Megjithatë, për ironi të fatit të aktorit, ati u thye një dhëmb gjersa apo e provonte një risë të vogël të bukës. Aktori 75 vjeçar thuhet se u la në agoni dhe u detyrua të vizitonte një dentist, duke e bërë që për një ditë të shtyhen xhirimet. Ai do ta rregulloj tërësisht dhëmbin tek dentisti i tij kur të kthehet në Los Angeles. Artisti është i dyti që ka reklamuar bukën e kësaj kompanie pas legjendarit Sylvester Stallone. Warburtons është një kompani britanike në pronësi të familjes së themelusit Thomas Warburton, i cili e hapi në vitin 1876. Kompania, e cila bazën kryesore e ka në Bolton të Anglisë, është më e madhja në Britani të Madhe.